është vendosur në këtë vend qysh para lufte. Kjo shtyllë elektrike është bërë rrezik për delet e Rahman Mustafes nga Mihajliqi i vushtrës. Edhe pse ai thot se e ka thirrur kekun për ta larguar, një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Që ky bander është domethënë pe para lufte. Ju në ordën i kum lajmu disa herë, ju në ordë kanë këtyr, nuk kena, po thënë. Është shumë rrezik, se delet domethënë flajnë këtu, në shtolla është, me bombero natën, mundet me delet. Por për të ky nuk është problem i vetëm. Errërat e forta që kishim bizotruar para 3 javë, ja kishin rrëzuar edhe kulmin e stallës. Bashkë me të edhe kabllët e disa shtyllave elektrike. Këtu është rrezik që nuk po më me punu me i pastru këto llostrat era që i ka hik pe kulmit, me morë me i pastru me pastru vene, se kjo është idealit migja si kanë rolë në bërtina edhe pe pengujnë, edhe është rrezik për me punu, pa hik pe i latë nasë mundu me punu. Mustafa ka një kërkes për kekun. Unë i kësha lutë në bilet fakten me orë me në hjeko telat prej fushës. Në të ratë nuk po kanë ku me kullut. Që krena i qëj, ne për tela po të rëthërohen. Lidhur me këtë qështje, televizioni ka tentuar të marrë një përgjigje edhe nga korporata energjetike në vushtre, por të njëjti gjatë së mërkurës kanë qenë të paqasshëm.